Bota e Priamit. Përshëndetje mama, nëse edhe ti je në një pritje të ëmbël, atëherë kjo video është për ty. Neve po përgatisim çantën e maternitetit me qënë se lindim në qëshor, të të tregoj pak a shumë të gjitha mjetet e nevojshme që ne kemi përgatitur dhe kemi menduar të marim për veten tonë. Si fillim, fillojmë gjërat e mamit, shumë të domosdoshme pa diskutim, janë pampersat e mëdhenj për adult, janë sigurisht ato më kryesore që i duhen një nëne në momentet e para të lindjes. Duhet, ajo që ti kushtoni më shumë rëndësi është për masat, duhet të jenë sa më të mëdha që t'ju rinë të lirshme dhe të mos keni probleme për t'i vendosur. Shumë të domosdoshme, pa diskutim janë dhe recipetat e gjirit të cilat duhet të jenë në të tillë forme. Mua më kanë thënë të marë 2-3, pasi nuk do t'jenë më tepër të nevojshme, edhe të brëndshmet, sigurisht që duan ndruar her pas here. Një peshqirë për mamin, që është shumë i domosdoshëm edhe ky. Më pas do t'vijojmë tek veshja. Ky është fustani që unë kam zgjedhur për të lindur. Është copë pambuku edhe mjaft e lehtë për stinën e qëshorit. Më pas një fustan tjetër do tjetë për gjithdhënje. Fustanet për gjithdhënje mi kanë rekomanduar të jenë me kopsa në pjesën e parë. Që da kesh më të thjesht pjesën e gjithdhënjes. Kostumi pa diskutim nuk duhet të mungoj, duhet të jetë një kostum pambuk i cili sigurisht thith vjersën, të jetë sa më i rehatshëm për nënën. Ketë disa pjesë, unë kam zgjedhur këtë kostumin këtu, besoj do t'jetë shumë i rehatshëm për ditët që unë do t'jem në spital. Gjëra që nuk do harrohen për të pasur në valigjen e maternitetit për pjesën e mamave, sigurisht që shumë kryesore është edhe karikusi i telefonit, plastiku i flokëve, që duhet t'jetë më patjetër një krem hidratant për fytyrën, një label për buzët edhe deodoranti. Janë gjërat të nevojshme për një femër, mos harrojmë edhe letrat e lagura. Për gjoksin më kanë rekomanduar për të marrë kokat e silikonit. Unë kam zgjedhur firmën Kiko dhe shpresoj shumë që të më ndihmojnë, pasi janë vërtet shumë të nevojshme. Më pas për gjirin sigurisht kam vendosur po prapë firmën Kiko për të përdorur kremin e gjirit, i cili është shumë i nevojshëm në ditët e para, nëse do të kemi qarje apo dhimbje të gjirit, dhe është shumë i rekomendueshëm që fëmija edhe të pijë në moment që t'je ketë lyer. Pa diskutim kam zgjedhur edhe tamponat e gjirit, kam marrë firmën Nuk, është firmë gjermane dhe shumë e mirë, rekomendueshme. Kjo ka 30 copë dhe në besoj që nuk do ta marrim gjithë paketimi me vete, deri në 10 është shumë okej për ta përdorur. Këto janë gjërat që mamit i duhen në valigjen e maternitetit. Sigurisht që gjërat më të shumta janë për bebin dhe unë do t'ua tregoj tani. Gjërat që kam zgjedhur për djalin është ky peshqiri që është pambuk dhe shumë i mirë, me kapuç. Ndërkohë që kam zgjedhur një tjetër peshqir për ta mbështjell djalin në moment kur të lahet. Kam zgjedhur këtë setin e çarçafëve, duhet një set çarçafësh sepse në maternitet zakonisht nuk është se janë çarçafët e spitalit për të përdorur, kështu që duhet edhe një komplet i tillë, po mundohemi të jim sa më pambuk. Meqense ne do të lindim në qershor, patjetër që unë kam zgjedhur janë shumë të buta ekologjike. Kemi marrë dy nëse do të jetë e nevojshme, meqense edhe është ngrohtë, por që nuk besoj se do të kemi shumë nevojë për një batenie të trash. Mos harrojmë të marrim farnallatat, janë shumë të nevojshme për fëmijën. Nëse do të vendosim për ta mbështjell, pa diskutim që janë shumë material i mirë, ndërsa për sa i përket veshjes, ne kemi zgjedhur pra paketimi i veshjeve, unë të tilla do të marrë 4, që janë bluzja,
pra çdo paketim ka të njëjtë gjë, ka çorapen, ka tutat, ka kapelen, ka dërezat e vocka për ke duart, ka gushoren edhe badin. Pra, një paketim i tillë, unë ka marr 4 të tilla që duhet i vendos tek kjo qesja. Pra, këtu janë 4 kostume të tilla për t'i përdorur djalin. Gjithashtu, për dërez, kam zgjedhur që të marr 5 badi, paketimin 5, i cili do të më nevojitet, pasi sigurisht nga të gjithë nënat që kam pasur eksperiencë më përpara, më kanë rekomanduar të mbaj rezervë, sepse nuk i dihet se si do të shkoj lindja, se sa ditë mund të rim në spital, kështu që fëmia mund të ndrohet edhe më shpesh. Për pos badit që janë ekstra kostumeve, kemi marrë këmishën e fatit që bebi do të veshi në moment që sapo të lindi, dhe është një dashuri që duhet të ruajtur gjithë kohës, është këmisha e parë që bebi do të veshim. Gjithashtu kam marrë 4 tutina. Këto 4 tutina që unë kam përdorur për djalin që ti kem në valigjen time, janë gjithmonë një... Mendoj që do t'jenë shumë të nevojshme nëse bebi do të ndrohet. Mjafton të veshin një badi, mjafton që të veshin njërin nga badit edhe tutinën sipër, atëherë nuk do të ketë shumë ftoht. Më pas edhe 3 kapuça, besoj janë të mjaftueshme për post kapuçave që janë në paketimin e badit. Pra, përsa i përket veshjeve, unë besoj se ka marrë mjaftueshëm për ditët që do të qëndroj në spital. Mos harroni të merrni dhe shumë napa, më kanë rekomanduar për të marrë napa, unë madje i kam prerë në madhësi të ndryshme, sepse fëmia qëllon që do të bëhet pis, edhe mund të përdorni edhe tek pjesa e gushës. Fillojmë me aksesorët që unë kam zgjedhur për të përdorur për djalin. Biberoni që kam zgjedhur të përdor në maternitet është i firmës Nuk, antikolik. Është firmë gjermane dhe goxha e mirë, ma kanë rekomanduar shumë si markë. Me qënë se ditët e pare, mendojmë se nuk do të kemi qumësht dhe do të nëndimoj qumësht i formullë, kutin e formullës nuk e kemi marrë ende, sepse presim rekomandimin e doktorit për të na thënë se qëfar do të përdorim. Përse i përket çuçit, nëse djali do ta mbaj, kemi zgjedhur të Aventit, është një markë dhe kjo shumë i mirë dhe shumë e rekomandueshme. Këtu është dhurata e parë e djalit, sigurisht që është për çuçin. Nëse ai do ta mbaj, dhe këtu ka të personalizuar edhe emrin. Që ne shpresojmë ta bëjmë publik shumë shpejt. Më pas kam zgjedhur firmën Kiko për të përdorur shampun e bebit, kremin pudër, vajin aromatizues, edhe kremin e panolinës që është pudër e lëngshme, po prapë firma Kiko. Gjithashtu nuk do lëm pa marrë edhe sudokremin, sepse është shumë nevojshme për lëkurën e bebit, dhe pa diskutim pampersat. Pampersat nuk lëvën për diskutimi, ju mund të zgjidhni çfarë do lloj marke të jetë nevojshme. Un kam zgjedhur Pampers sepse janë shumë të mira dhe madje kanë dhe letrat e lagura, të cilat janë për bebet 0+, kështu që janë pa amoniak dhe shumë të mira dhe me një aromë shumë të mirë për djalin. Këto janë gjërat që un kam vendosur të marr në valixhen e maternitetit. Përpos fakti që neve nuk kemi marrë vetëm kutin e qumshtit edhe ujë, i cili duhet me rekomandimin e mjekut për të marrë atë që fëmija vërtet dëshiron dhe ajo atë që ne mendojmë se është më e mira për të. Prandaj këto dy produktet kemi menduar t'i marrim në moment që t'jemi në spital. Bota e Priamit, faleminderit që na ndoqët.